Përshëndetje, miqtë e mi, sot do bëjmë një eksperiment të frikshëm. Na ndiqni hap pas hapi. Tani, na duhen dy bustina çaj, gërshër, lapustin edhe i pjatë për të zbrazur atë pjesën e brendshme. E presim bustinën dhe e zbrazim. Tani, e drejtojmë se na duhen prapë bustinat. Dhe të dytën e bëjmë po ashtu. E presim dhe zbrazim. Tani drejtojmë mirë e mirë se do t'i vizatojmë fytyrat me lapustin. Ne do bëjmë fantazma shumë të bukura. Sytë dhe goja. Tani dhe tjetrën do bëjmë sytë dhe gojën. Okej. Do i drejtojmë pak se fantazma nuk mund të rri në gjumë. I drejtojmë pak. Dhe i lemë në këmbë. Mora pak kohë dhe i rregullova fantazmat që të rrinë në këmbë. Por para se të bëni eksperimentin, sigurohuni që keni një prind përpara, sepse shkrepse mund t'ju djegin duart. Okej, tani e fillojmë. Ta ndezi. Dashka pak kohë. Okej, fillojmë. Fantazma 1 dhe fantazma 2. Sa bukur. Fantazmat u nisën fluturonin, shihni sa bukur duken. Ta dini ju se sa të mrekullueshëm duken tani. Eksperimenti u krye me sukses.